dedicar à Ata-se Novo Sova e a filóia rogatime na vita in nimia nanci na stadiet, me formime na clube de por, na gimnasia in Somi Froscher e na Pristin. Cursetani, che ho federat, numeron bi 40 clube, të cilat kanë treguar suksese në garat vendore dhe ndërkombëtare. Altin Maloku, karateist 18 vjeçar, me klubin Sharin e Ferizaj, numeron mbi 120 medalje në garat vendore dhe ndërkombëtare. Ai me këtë sport filloi të merret nga mosha 6 vjeçar. Arsyeja pse ja kam filluar me këtë sport ka qenë tradita familjare sportive. Si gjyshi im i ndjerë ka qenë profesor i edukatës fizike, po ashtu babo im ka qenë karateist. Kjo është arsyeja pse ja kam fillu në moshën 6 vjeçare të mirën me këtë sport, tradita familjare. Deri tani ka marrë pjesë në shumë turne, ndër më të suksesshmit rezultoi turneu në Stamboll vitin e kaluar. Ndërsa nga Federata e Karates u shpall laureati i vitit për këtë sport. Ka marrë pjesë në shumë gara ndërkombëtare, kombëtare, po ashtu në shumë vende të ndryshme të botës. Gara që ja vlen me cej ka qenë Stambulli Open në Turki. Aty me ekipurën e Kosovës kemi marrur vendin e parë. Dhe po ashtu në vitin 2018 jam përzgjedhur ndër karateistët më të mirë të Kosovës. Interesim nga të rinjt për sportin e karates. Karateja është një sport në zhvillim e sipër, për herë të parë në vitin 2020 në Tokyo do të planohet në Olimpiadën botërore karateja si sport. Po ashtu, tregon se për të qenë të suksesshëm në këtë sport si në çdo sport tjetër, duhet përgatitje dhe shumë përkushtim. Po gjithmonë sporti e kërkon ushqimin e shëndetshëm, përgatitjen fizike. Java mua më kalon 5 herë në javë në klubin e karates Sharrin në palestër, me ushtrimin me klubin tim, po ashtu të djelave, vrapimi, gjithmonë vetëm duke u përgatitur për garat ndërkombëtare. Altini për ne tregon edhe planet e tij për të ardhmen. Për
të ardhmen janë të përfundoj fakultetin, jam në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Edukimit Fizik dhe Sportit, po ashtu të mirë me sportin e karatesë për golat ndërkombëtare, gjithmonë duke synu suksesin më të madh.